mbeten edhe 79 ditë nga fundi I pushtetit të Sali Berishës. Ndërkaq, pëmbushen dhe 2 muaj gjysëm, por ende ne nuk kemi asnjë përgjigje konkrete për pyetjet konkrete të bëra nga ana jonë për planin rregullues të Tiranës të miratuar dhe të quajtur plani Basha Maltezi. Por, ndërkaq, re të tjera të zeza po na vinë përsipër. Kështu, na tha Berisha përpara disa vjetësh se do të hartonte planin e përgjithshëm zhvillimor të vendit. Nuk e bëri. Dhe pasoi është zhvillimi pa asnjë plan dhe ku secili bën ç'të mundet dhe ku të mundet. Ky nuk ishte thjesht premtim elektoral I Partisë Demokratike vitet shkuara, apo një barë morale e Sali Berishës, por ishte dhe një detyrim ligjor I mirë përcaktuar nga ligji për planifikimin e territorit. Por ka edhe më. Javari planit dhe planifikimit të Shqipërisë dhe u mor vetëm me Tiranën, duke miratuar planin që tashmë është bërë I qartë për të gjithë, që qëllim të vetëm ka zhdukjen dhe atyre parqet dhe lulishte që ka mbetur në qytet dhe zonat mbrojtura që I kanë mbetur qytetit. Dhe ky, të mos harojmë, është njeriu që premtoi se do e bënte Tiranën të notonte në gjelbrim. Por ka edhe më. Pasi miratuan planin e Tiranës, kuptuan se kullat e parashikuara në atë plan nuk mund të ndërtoheshin me ligjin aktual të planifikimit të territorit. Zgjidhja ishte shumë e thjeshtë, pas një problem u mblodhën dhe para disa ditësh miratuan ndryshimet në ligjin e planifikimit të territorit, sipas bides së atyre kullave që duan të ndërtojnë dhe me parimin të bëjmë rregullat pasi ka mbaruar loja. Dhe ky është njeriu që premtoi vitet shkuara se nuk do kishte më kulla të reja dhe betonizim në Tiranë. Por ka edhe më. Edhe pas ndryshimeve në ligj, kishte një pengesë tjetër për ndërtimin e kullave, rregulloria urbanistikës, e cila përcakton kondicionet urbane. Pikërisht këto ditë po përgatisin një VKM për ndryshimet në këtë rregullore. Kjo është VKM-ja që po përgatitet, është akoma draft, nuk e kanë miratuar, po do e miratojnë këto ditë në qeveri. Thelbi I ndryshimeve që parashikon kjo rregullore e re është zvoglimi deri në absurditet I kondicioneve urbane për të lejuar kullat e reja ngjitur me kullat ekzistuese në qytet. Po ju jap një shembull të asaj që kanë duan të miratojnë me këtë rregullore të re. Ne në 21 rregullores. Në nënjësitë në proces mbushjeje urbane, distanca minimale midis faqeve që shohin njëra tjetrën të dy strukturave që qëndrojnë përballë njëra tjetrës është 6.6 metra. E thënë me fjalë të thjeshta, distanca midis dy pallateve mbetet në që do ndërtohen reduktohet në 6.6 metra. Imagjinoni dy pallate me 5, me 10 apo me 15 kate që lejohen të ndërtohen me distancë vetëm 6.6 metra nga njëri tjetri. Imagjinoni qytetarët e një pallati që pa pritur tani do gdhihen me një pallat të ri përpara dritareve vetëm 6 metra nga dritarja e tyre dhe nuk mund të ankohen më askund sepse tashmë kjo miratohet me ligj. Kujtoj këtu se sipas legjislacionit të deritanishëm të urbanistikës, distanca minimale midis dy objekteve, bie fjala dy pallate dhe 10 katëshe, ishte 22 metra. Nga 22 metra, këta që do ndalonin betonizimin e reduktojnë distancën në 6.6 metra. Në fund fundit distancat urbane janë pika themelore e çdo rregullimi ligjor që nga koha e Romës e deri më sot. Unë kam marrë këtu statutet e Shkodrës të shekullit 14, në të cilat, flasim për shekullin e 14, përcaktohet qartë distanca midis objekteve dhe se sa e mirë reguluar duhet jetë ligji e tillë për të mos shkaktuar konflikte. Ka funksionuar kështu legjislacioni shqiptar edhe në kohën e perandorisë osmane, kanë qenë përcaktuara qartë distancat urbane në kohën e Zogut, në kohën e regjimit komunist, dhe në këto 20 vjetë demokraci, arsyeja ka qenë shumë e thjeshtë, po nuk përca, është gjëja themelore, po nuk përcaktua mirë, qonë dhe ndahet vetëm me grykën e pushkës. E pra duhet vinte vitit 2013 që të shkatrohej edhe ky element thelbësor I jetës urbane, që do të sjellë vetëm qindra gjyqe, sherre, konflikte dhe tragjedi njerëzore. Në këtë pikë po ju drejtoj një pyetje shumë të thjeshtë hartuesve të këtyre marrëzive, në cilin legjislacion evropian e kanë gjetur një term dhe një distancë të tillë. Le të nxjerrin qoftë edhe një vend të vetëm që ka marrëzi të tilla në ligj. Sali Berisha, mos ja u lër këtë sherr të ri në qafë qytetarëve të Tiranës dhe të qyteteve kryesore të Shqipërisë përpara ditëve të fundit përpara se të largohesh. Njëkohësisht,
vazhdojmë të bëjmë thirrje ekipit Basha Maltezi të paraqiten në çfarë do televizionit të duan, në çfarë do media të duan, me çfarë do lloj formati të duan, për të diskutuar për problemet e ngritura nga ne deri tani dhe në vazhdim. Faleminderit.